Arrestohet autori vrasjes së një punonjësi policie, ndërkohë që po tentonte të largohej drejt Anglisë. Besnik Çoka është autori vrasjes së një punonjësi policie në vitin 1997 dhe është i dënuar 25 vite për veprën penale të vrasjes. Arrestimi u realizua në kuadër të operacionit të koduar Kurthi, të zhvilluar nga sektori për krimet e rënda në drejtorinë e policisë Dibër, në bashkëpunim me komisariatin e policisë në Rinas. Policia ka bërë të mundur arrestimin e të kërkuarit në Rinas, kur Besnik Çoka po përgatitej që të udhëtonte drejt Anglisë, me dokumenta të rregullta angleze, por me emrin kosovar Besnik Morina. Ky shtetas ishte i shpallur në kërkim pasi gjykata e rrethit gjyqësor Dibër e ka dënuar me 25 vite burg për veprën penale vrasje me paramendim dhe mbajtje pa leje të armëve luftarake, të kryera në bashkëpunim. Sipas policisë, ky shtetas në datën 25/8/1997, në bashkëpunim edhe me shtetasit BL dhe ZL, kanë vrarë me armë zjarri punonjësin e policisë Miftar Krashi. Ngjarje kjo e ndodhur në fshatin Arras, në komunën Arras të rrethit Dibër.